pasur mbjet marsis i vjeqëm është një nga të raset e ralla që festohet me motë ftohtë, por pavarësisht kohës së zymt dhe temperaturave të ulta. Njerëzit kanë mbushur bulevardin kryesor të Tiranës, aty ku përqendruan aktivitetet e ditës së verës. Banda e kryeqytetit ka qelur zyrtarisht festimet e ditës së verës. Instalacionet të ndryshme, panajire të prodhimeve bujqësore, artizanale, lojra sportive, koncerte dhe aktivitete artistike janë shtrirë përgjatë gjithë bulevardit. Dolëm për qef, të festojmë ditën e verës. Në shumë bëni sot, përveç aktiviteteve që janë? Bëjmë gatime, tradicionale. Më mirë në Tirana apo në Elbasan? Ka lezetin e vetë, ne kemi dhe njerëz atje, kështu që kënaqemi edhe kur shkojmë në Elbasan edhe kur qëndrojmë në Tiranë. Sipas riteve të festës pagane dhe kryetari bashkisë ka nisur ditën e verës me vendosjen e verores nga një fëmijë. Ndryshe nga e përditshme e tij, Erion Veliaj mbante të veshur bluzën e Supermanit, një prej personazheve dhe heronjve të fëmijëve. Këtë në bluzë e Supermanit, ose është Superman? Si është, si ishte përgjigja? Sa është Superman? Jo, përgjigja është se sot në fakt e kemi orientuar gjithë ditën drejt fëmijëve, edhe në garderobën time përveç kostumeve të mërzitshme, ishte vetëm ajo gjë që ishte më fëminore, edhe pak për të ulur pak edhe tensionin e gjithë këtyre ditëve që kemi pasur. Pavarësisht anullimit të agjendës nga kryeministri Rama, i cili do të merrte pjesë në festimet e ditës së verës, kryebashkiaku Veliaj ka ndjekur aktivitetet përgjatë qeshit, madje në disa prej tyre ka qenë pjesë e lojës. Kryetari bashkisë tregoi disa nga projektet që do të nisin fillimisht me dëgjesat e publikut. Fillimisht me 2 muaj konsultime publike për sheshin Skënderbej, për të siguruar që pastaj në fund të këtij projekti ne të kemi sheshin ndoshta më të bukur në rajon kur vjen puna për një hapësirë që i akomodon të gjithë dhe që është simboli kombëtar i Shqipërisë. Ajo që binte në sy ishte dekori i ri ditës së verës. Edhe pse në qendër të zbukurimeve ishin po lulet, Veliaj kishte zgjedhur që dita e verës e para apo të sekretar bashkie të mos kishte asgjë nga administrata e kaluar. Por ajo që mbetet e pandryshuar dhe simboli festës është ëmbëlsira tipike. Ballokumja nga Elbasani ose jo, ishte produkti mishitur.